Dy mjete transporti janë parë mes ditën e sotme pranë zyrave të kadastrës në Durrës, nga ku mësohet se është bërë transportimi I gjithë arkivës së këtij institucioni. Durrësi nuk do të ketë më një zyrë kadastrale brenda qytetit, pasi ajo mësohet se do të zhvendoset në afërsi të Tiranës. Shkaku kryesor për transferimin duket se janë bërë problematikat e trashëguara 30 vjeçare në çështjet e pronësisë, veçanërisht ato në zonat bregdetare. Pas analizës që është bërë në këtë institucion, mësohet se është vendosur reforma në organizim, duke transferuar drejt kryeqytetit arkivën. Për shkak të rëndësisë së informacionit, transferimi I arkivave me dosjet përkatëse, regjistrat e hipotekës dhe çdo gjë tjetër është bërë I mundur vetëm me praninë dhe shoqërinë e policisë së shtetit. Por ndërsa arkivat janë zhvendosur, burime nga institucioni bëjnë me dije se shërbimet në Durrës do të vazhdojnë për sqarime dhe informacione me qytetarët.